Ju përshëndes në emrin tim të shtapit të përgjithshëm veçanërisht. Përshëndes anëtarët e familjes, të komandantët tonë legjendarë dhe të gjithë atyre që ranë në luftën tonë fillimtare deri në ditën e sotme. Prezenca e juaj këtu më bën të kuptoj se populli është bashkuar rreth ushtrisë sonë dhe kështu shihet se qëndron edhe forca ushtrisë fillimtare e Kosovës. Themelius dhe komandanti secilës ishte Adem Jashari dhe në të tjerët ishen vetëm ushtarët të ti. Thuat se ata që nderojnë do të nderohen, ata që kujtojnë të tjerët as vetë nuk do të mbesin të harruar. Dhe në këtë rast, kujtimin për komandantin tonë legjendar Adem Jasharin, për Hamzën, për Basën Shaban, e Basën Hamit dhe për Dajën Osman do të jetë i përjetëshëm. Amanetet e tyre i kemi bashkë t'i qojmë në vend. Ne kemi ndërmend, nuk kemi ndërmend të heqim dorë nga rruga e lirisë. Gjithnjë do të jemi të gatshëm të bashkunojmë me ata që i donë të mirë kombit dhe atdhejut. Me luftën tonë të drejtë, kemi vituar edhe për krahin ndërkombëtare dhe në këtë drejtim do të bashkunojmë edhe më shumë me ata gjithë mekanizmat ndërkombëtare që ja kuptojnë drejt luftën tonë dhe zgjedhjen e qertësisë tonë kombëtare. Për ushtrinë tonë qytetare do të jetë e papranueshme zgjidhja gjysmake dhe gjithçka që është në kundërshtim me qëllimin tonë përfundimtar, lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Lavdi komandantit legjendar Adem Jasharit, Hamzës dhe atyre që ranë jetën për atë drejtë.